Sepi se më thonë ka një deklarat nga Qeveria e Partisë Demokratike Flamur Noka, e ndjekim? Ndi mora refuzim, po, si, po koha për të reflektuar është gjithmonë dhe me shof kanë reflektuar dhe i falenderoj. Zoti Noka, nisë procesi i bashkimit demokratëve nga treqja pa disa apo nga ulja për nxjerr kandidat për bashkët në zgjedhjet vendore? Treqja e padis është rruga e vetme për të dhënë sinjal të qartë demokratëve që bashkohet dhe jemi bashkë një qëllim për të përballur me Edi Ramën dhe regjimin e tij. Por sigurisht ka kohë gjithmonë. Faleminderit.